La. Më kthy zemrës tem. Ta- Kënaqem me që thu se zemra më rrafshitet, trupin e muj. Kryenor veç për kultivim dhe dhenëve. Në unë në kotësis, po më ka pas bardhë. A rrokën e qa? Po ky i larmi e vret ato të vogël. Qky i larmi? Kam punu shumë, kam dhënë shumë, kam sakrifiku shumë, po ja ku po unë shumë. Ka, pa. Qita ku kanë të rritë të mira, a? Po, një se unë jam marakli i më shumë, kena po dhënë hënën dhe në babë babëgjysh, se unë jam me priorë dhe pi Shkodrës. Të i Shkodrës. Porte ne kanë orë si nomad këtu në rrofshin e Kosovës. Tani i kanë bërë një 2-3 dyndje, dhe mas më janë shpërndo. Një familje është në fshatin Mirosh, një në fshatin Hogosht, komuna e Kamenicës, të Bacinjazi atje, ofër Bacinjazi që e kom. Edhe një familje e kem në fshatin Tërnov, komuna e Besionës. A do më thonë ju a pimani lidhjet kështu, apo njifni, a? Po nuk i kena lëshu tradicionalisht, nuk i kena lëshu halo emrin në një veti, emrin e përdoros ma ndishme shkenë, se kështu pak po na vjen. Po normal, larg, dhe larg, Edhe pak edhe larg, koha. edhe rinia janë shpërndotesh. Rinia nuk e kanë mua atë ndjenjë që kena pas na, po sot do që t'jetë, na propi mu na lidhet mirë, jena shnash, jena rahat. Bravo, Ego. Farë mbi emri, tho? Mbi emrin e kem Luhaj, këtu në fshati Mirosh, Mbi emrin? Luhaj. Lohaj. E kem mbi emrin trashëgum prej katunit Luhaj, Shkodës, zonë e Postripës. Apo dihet a për se shkur kanë ardhë pja që? Afërsisht kanë ardhur një 250 deri në 300 vjet i kohë. 250 Po, deri. se herët kanë ardhur, nuk janë të varë shumë, nuk janë si janë ardhur pi lufta apo pi diçkojt, po janë ardhur veç për kultivim dhe dhenëve. Për kultivim, për që të punë janë ardhë, Për do që më thonë. punë është përdor, se atje është zonë e shtirë, është veni më i thotë, e këto rrofshi Kosovës të të bëj shumë ka vegetacion të mjaftueshëm, ka hapësirë të mjaftueshme dhe për çato janë ardhur. Edhe tash po kultivohen, që ky ku ka i mirë që ky, a? Po, po i mirë. Op, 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 hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu, hajde, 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 hajde. Ah. Çfarë e ky kështu mix, bardhëzi? Po ky në unën e kotësis, po më ka pas bardhë. Edhe u bo qështu, a? Zi, po. La jesh, nona po vjen, a? Po që këto po. Hajde pelshojna, se na erdhë qëre nona. Po, po, duhet hasretit. Djalë të hasretit. Duhet hasretit. Për që ato u afru me një herë me mora. Po, Ky po. dash, Po dash o kingjën e pore, ko, po për dash shumë të ushqe mirë. pe ushqen mirë, a? Po mirë më shumë, më mirë, po më. Ja pinejka ngat valla, afroje pak këshëre që pinejka. Nona e mirë, pa kingjën e mirë. Këshëre, pa afër Po pinejka. mirë, më shumë, për më rak. A ke pas na herë ma shumë, a do mu shumua, këto veç për qef? Kena pas me 2010 në jam do pi vllaznive, kam vllaun që i kam më Hajde shumë shkojmë sa që anë i të nalë pak. Unë i kam ma pak, unë i kam pi Marokut, i kam pi qefit. Se një 15 vjetë s'kum pos, që i kum pos në për fakultete, në për shkolla, më ka dosh me ngu masini me investu, tash ata janë bon zatë e vitit. Sheqer, Unë alhamdulillah. kum kthy zemrës.